largimi i gjendjes civile nga Cakrani për të shkuar në Levan është pjesë, domethënë, e morë vesh nga vendimi i kryeministrit, i cila është ristrukturimi i bashkive në shkallë kombëtare. Pra nuk është vetëm Cakrani. Jo. Të tjerët se kanë marrë vesh akoma. Komuna të Një tjera. informacion më të gjerë mbi përse ndodhi kjo. Ka dalë një vendim i Këshillit Ministrave, i cili Ja ta thotë dëgjojmë, që të nga lutem. 141 bashki në shkallë republike, komuna, 141 të zyra të gjendjes civile në shkallë republike. Ja rreth 364 punonjës. Tash këto nga 141 do grumbullohen pranë qendrave më kryesore, pranë bashkive dhe punonjësit që do dalin jashtë që do paguhen me asistencë, pra që do lirohen të dalin nga, sepse duke u grumbulluar do kemi dhe shkurtim punonjësve. Tani Cakrani ka rënë se Fjeri ka 4 rajone, i ka quar me rajonin 4 i cili merr Levanin dhe gjendja civile e Cakranit do kalojë në Levan. Pra është nga ana historike, pasi si duket kryeministri edhe qeveria e ka parë në aspektin administrativ, por jo historik, sepse Po pse në aspektin administrativ, këto qendra, këto institucione, a janë në shërbim popullit? Qa kuptimi ka të largojmë shërbimin nga populli? Se këtë nuk po e kuptoj. Pikërisht edhe këtë duam të dim edhe ne, sepse nuk e dim përse është bërë për shkak të largimit të popullsisë, që nuk plotson kushtet për të qenë një zyrë apo gjendje civile, apo për shkak të lobinjeve politike. Cakrani aktualisht edhe me sistemin e ri që kishim ne të zgjedhjeve të 2025-s, nuk ka një deputet që ta njohë vështirë, që të vitë të qashallë ose që të shkosht ata koshtet të flasë me deputet. Ju ka lënë kështu zbuluar. Pra nuk dakord, si deputet Klevis Jaha, Klevis i Mallakastrës. Gjithsesi janë deputet të listave, jo deputet të zonës. Pra ju nuk i njihni, nuk kanë ardhur ndonjëherë. E njohin sepse kanë qenë para zgjedhjeve, po aktualisht nëse më lejon mund të zgjeron pak përtej problemi, sepse largimi i gjendjes civile ishte ajo, si themi ne, pika ujit që u derdh goda. Pra ishte problemi i fundit i piramidës. Pra ka probleme tjera? Po, juve personalisht keni bërë vjet një dokumentar për Gorishova. Po, njësoj si ju. Një lloj. Unë jam nga Gorishova. Kam ikur që nga klasa e 8 dhe shkollën e mesme të lartë i kam bërë Tiranë dhe kam 30 vjet në emigracion. Sa herë që vi në vendlindjen time e gjej gjithmonë më keq. Në kohën kur kam mbaruar 8 vjeçare, Gorishova ka qenë me 3 klasa paralele. Siç e tha dhe ish kryetari i komunës Zoti Korçari, ishte rreth 2500 banor. Sot shkolla e Gorishovës është gati për të mbyllur, janë 2-3 klasa, të cilat kalojnë në Vreshtas ose do vinë në Cakran. Pra kemi një shpopullim të jashtëzakonshëm, sidomos për Gorishovë. Ju jeni fshati të madhit Luftar Paja. Luftar Pajës që ka aktorin tonë të madh. Po aktorin ta kishim këtu më që na mbështeste. Shiko, kjo është një kohë aq e shkurtër sa edhe vetë njerëzit nuk e kanë marrë vesh të gjithë, vetëm nga mediat e kanë marrë që do ikë gjendja civile dhe këto, dhe nuk e din të gjithë pothuajse për momentin. Po gjithsesi shpresojmë që me kalimin e ditëve tani të grumbullohen më shumë njerëz dhe të bëjmë, ndoshta ndodhe një pozicion që Cakrani të ngelet këtu, sepse për arsye historike, Neritan Ceka, një nga arkeologët tanë më të mirë, ka bërë dhe kërkime tek Gurzeza dhe është një qendër i lire 2400 vjeçare. 2400 vjeçare. Po, dhe ka qenë qytet dhe historikisht Cakrani qytet. Tani të heqësh këtë histori të zonës, pra edhe ta çosh diku në një vend tjetër që është krijuar mbas sistemit, mbas vitit 1945, është papranueshme në aspektin historik. Pra këtu po cënohet edhe historia. Në fakt, në paketën e maleve, Gurzeza duhet të jetë prioritet, sepse duhet të ketë rrugë nga autostradat kaloj direkt atje që të bëhet edhe për turizëm. Apo do bëhet për turizëm, a mos bëhet për panele? Ky është halli i madh, sepse në gjitha anët ku po shkojmë, po shohim që po merren toka, tash të quajtura shtete, po kthehen për panele. Po, një problem 100 vjeçare. Po duhet bërë investime, jo të hiqet në një nga 100 fshatra. Një nga 100 Shiko, fshatra. po me që doli dhe problemi 100 fshatrave. Cakrani ka qenë në projektin e qeverisë për të 100 fshatrave. Po, edhe është bërë. Ka qenë ajo lista e famshme. Dhe në 2016, në qofse do klikoni edhe në YouTube të Bashkia, ka një projekt në 3D për të parë qendrën e Cakranit. Nëse do shikoni projektin 3D, me projektin aktual ka një devijim të jashtëzakonshëm. Për këtë bulevardin që po shohim? Nuk jam kundër e duam bulevardin këtu, ose bulevardin. Po ku është problemi? Ku është problemi? Bulevardi këtu ose pedonali që i themi në shkurt këtu, thjesht
ka bllokuar qarkullimin. Ju që vini nga Fieri dhe nga Kreshpani, Po? është si puna e hingës, si grumbulloni tërë këtu për të ardhur tek zyra e gjendjes civile dhe tek farmacia për të marrë ilaçe. Po edhe tek spitali. Te spitali, po tek qendra shëndetësore. Qendra shëndetësore. Gorishova, Vreshtas dhe gjysma e Cakrajt Korçeraj vin po ashtu, pra si hingë dhe grumbullohen këtu dhe para spitalit dhe farmacisë pothuajse për ditë ka një bllokim të trafikut Kaos. Dhe Ku t'lesh makinën. kam rastisur sa herë dhe këta janë se jetojmë pothuajse për ditë këtu të gjithë shumica. Nuk del dot ambulanca për të shkuar diku në një urgjencë, se janë 13 fshatra. Është Buzmalli, është Varibopi, është Ambari, është Selishtas, Gorishova, Vreshtas, Kreshpani. Pra nuk del. Pra rrezikohet edhe një jetë. E para dyta, problemi kam bërë të njohur para disa kohësh, para vitit 3, problemin e zonës Cakrajt këtu. Mirë që u bë pedonale, problemi që nuk ka rrugë alternative. Pra që në qoftë se Gorishova dhe Vreshta vinë atje, nga rruga lart do të kishte një rrugë që të dilte për në Fier. Do të kishte një bypass. Bypass, jo vetëm nga Sipër, po të shkon direkt, po edhe këtej nga Gorishova mund të dalësh direkt këtu tek në këtu dhe dalësh në autostradë. Pra nuk është bërë. Dhe kjo janë dhe të papërgjeshëm disa dhe parkojnë aty. Miqta dhe ne njohim. Po ata s'ka ku ta fusin makinën në xhep se se fut dot, po se s'keni as vend parkimi. Nuk ka as vend parkimi që mund të bëhesh ke stadiumi është. Rrotullimin Nuk ka rreth rrotullimin. Pedonalen do të bësh rreth rrotullimin një. Po pra. Që populli të ndjente një Fillimisht problemi fillon nga zgjidhja nga qendra, pastaj hapet në periferi. Këtu është bllokuar qendra dhe gjithë periferia vjen këtu. Edhe ngecin, as andej këtu nuk ka kalim, kjo është vetëm për këmbësor, ëh? Unë i thash personalisht tyre të policisë rrugore sepse erdhën dhe këtu dhe i thash që aktualisht me që nuk zgjidhet problemi e thjeshtë është që para qendrës spitalit të vjet një kamer dhe një përballë matan dhe të lidhet me sallën operative në Fier dhe mos të parkojë njerëz, ata vin një herë apo 2 herë në 3 ditë, vën ca gjoba dhe ikin. Nisë, edhe ajo është një zgjidhje momentale. Është një zgjidhje momentale sepse ai që do vi te qendra shëndetësore mund të ketë një invalid në atje dhe i bie që ta ndaloj lart. Ta ndaloj atje. Pak një sekondë në lidhje me shëndetore. Po. E ngriti shumë mirë Andrea, do të thosha diçka funksionimi i kësaj shëndetore. Është kënaqësi që çdo vend të Shqipërisë të ketë shëndetore, të ketë qytetërim. Kënaqësia e zakonshme. Jo që duket bukur, Kënaqësia e zakonshme, por ka një gjë që nuk shkon fare. Që është planifikuar që në 13 fshatrat e Cakrajt të vinë njerëzit të bëjnë pazar, të rrinë, të qetësohen dhe të vish nga Gorishova 7 kilometra, nga Tojgani 8 kilometra, nga Kreshpani 7 kilometra, të vish në Cakrajt dhe më fal. Dhe të vish në Cakrajt familjarisht për qëllimin e kësaj, qëllimi i kësaj për të realizuar qëllimin e kësaj do vit qetësohet ato do blej ato kështu, nuk ka ku lër mjetin. Do ta lëri mjetin o 1 kilometër larg ose nuk e ku lë mjetin përfundimisht. Kështu që duke bërë shëndetore dhe mos llogaritë se ku të rri mjeti, parkohet mjeti, kjo del jashtë funksioni. E kuptoj. Jashtë funksioni. Me që juve keni trajtuar vjet rrugën nga Gorishova te Proj, po, që del drejt për drejt. Vega që i themi neve atje, dhe del në Selisht, që lidhet me autostradën. Te Daut, ë? Dautaj, te lagja Dautaj. Se ka ti kam mbledhur njerëzit. Unë kam parë 2 kilometra gjysmë. Edhe ka nën moçala ata. Është për të mirën e Terkomit, sepse vjen nga Greqia tjetri ka. Vjen direkt, po. Vjen direkt dhe kanon. Kurse kështu di bleri. Po, një minutë, të lutem, të lutem. Ora ata kanë edhe probleme se s'din ku çojnë të vdekurin e mbajnë aty edhe ngecin në bal. Të flasin edhe të tjerë pra janë. Them edhe unë 2 fjalë. Po. Ja mori ande, po, të flasit e ai pas flasë pra. Faleminderit.